Le, Samet? Po, se me që ishte klipi jam? Me që ishte, po, me ca ka parë, sytë e mi me ca shofin. Jo, kry, s'ka nevoj, Andrea le t'fol. Jo. Po. Jo. Andrea le t'fol kë... Pa, po thojnë. Jo, Valjan, a ke parë një meme që është bërë? Është bërë soda dhe... Është bërë një meme. Dhe ke parasyshe morat ishin... Jemi larë me loqë. Kemi ljarë te robat me loq. Më ka qitur gazin e Blero. Kur, e ke pare një meme që është bërë. Komshia, nëse të dënë, e ke pare? Jo, nuk e kam pare, se kam pare këtë pjesë. Samet e ki kry për që temë, se tha kërkoj folje, mu i më Andreja. Pa, ma, të tjerë, ta të Me Andreja në foljim. Andreja, po Andreja nuk ka për që ka me shtu, po mdo këtë këto, a? Ha, Andreja? Jo, thasë. Tregona tash ti pak, pse më ndonë që Samedit i ka i koha? Për çka ke pas fjallin që i ka i koha? Pas të më ndonë, no, thjesht është më ndemi im, pas që i ka i koha. Ja të famë. Edhe jo, më thjesht... A është më ndime jëtë? Apo... Urna? A është kjo më ndime jëtë? Po. Që Samedit i ka i koha? Tashi, çdo njeri jep mendimin e vetë, pastaj nuk është se tha shumë edhe ka hik. Thjesht ishte mendimi im dhe kaq. Po ti prapo mendojshe që Samedit i ka hik koha? Tashi. Na shkoj pe nervoz ose ka fund. Jo, Samed, veç pak. Ta sqarojmë këtë pjesë sepse mua po më duket që Andrea vazhdon me pas këtë mendim. Koha për çka? Pa Andrean pe pyeson. Lutam. Tani besoj se... Besoj se po. Andrea i ka i koha Samedit, a? Për çka? Besoj se po. E për çka i ka i koha? Ka më koha. Kërko falje, Samet, kërko. Pa, ma për çka koha? Për çka dhe për çka? Ka të famë, nuk pe dim. S'ke më famë. Shë qërë gëzim te, ki famë qa. S'ka kërkosha, për te se e di që... Pa te, te ishte i unë që shto. Samet, unë jam të e këju. Po pras, Po pra sqarim nga Andrea. Për çka i ka i koha Samedit, Andrea? Besoj se duhet tjetë pak ma aktiv. Aha. Dhe jo me ne të di... Që më duhet bëhe pak levizje që të aktivizo dhe t'i vje koha prapë. Aha, ndoshta. Okay. Apo ndoshta ja kumë qu juve që i dhe për e por. Ose ndoshta, unë besoj se ma ka dhonë mu dhe... Po dhe juve që i dhe për e por, t'livzar. Qaja, e vëdim. Falim derit. Po thu, Samedi është aq dorë shlira. Po të thash, nashta, ja ku më shumë që jam për e herë të pare, për Po Samedi. Do në nga lujt loja, po s'di të luj. A, s'di. Po s'kom komend, nuk kom komend për reagimet e Samedi. Samedi, apo ndi është shish gënjim nga përgjigja e Andreas? A, jo, të pak të në në kure pa i gabimin, dhe më thonë, jam burë dhe kërkej folje, kërkej folje. Po kësë po mendon, kë nuk po Qysh? Kë nuk po mendon që ka bu, se mujti shumë lartë, më thonë, jo, e kom pas